Mes varrezave publike të Shkodrës në Stomgolem kalon edhe rruga në për të cilën qarkullojnë banorët e disa fshatrave të njësisë administrative Rrethina. Segmenti I saj më shumë se 200 metër, prej vitesh ka degraduar në gropa me baltë, saqë e kanë të vështirë të kalojnë edhe automjetet. Por që është rënda, me gjendjen që është lënë ky segment rruge, dëmtohen varrezat në të dy anët e saj. Kjo është arsyeja që banorët e thonë se nuk duket as pak normale që rruga të kalojë Permes varrezave. Kjo rrugë nuk mund mbyllet se banorët nuk e pranojnë më mbyllë këtë rrugë, po pranojnë më hap ose anash ose kjo rrugë shtrohet ose të mbyllet me dy anë, të mbyllet me bllosh ose me tela si të tjen vetëm rruga ekzistuese, jo me ujë kështu. Unë ka 20 vite që kaloj për maja vorrevet. Edhe shkeli vorret e atij ditit ka harxhuar miliona lekë e tjetrit me bavorin. Nuk është e kalojnë fëmi, ju thënë pllakat, dëmtohen. Është shumë keq kjo rrugë. Po, ku më thon? Kur se smerë dhe shtetë me atë punë dita gjana, që të nërmët, të e po e vetë ku galoha, me së vërdhe. Nga ana tjetër, nuk e justifikojnë as pak mungesën e kujdesit ndaj saj, duke filluar mas asfaltimin, ndërko që janë asfaltuar 10 km rrugë, si në qytetin e Shkodrës, ashtu edhe në fshatra. Në fakt, me ta thënë drejtë, nuk kom shetit, bodh kom shetit, po mes vëzër, në vërreza rrugë, s'ka mujtë me pa. S'ka, kur kun tanë botë, rrugë, mes vërreza nuk ka. Por na, Nuk e pranojmë më rruga, pa na gjithë rrugën tjetër afër këtu, se ka tokë, bashkia të blenë rrugën në anë tjetër, t'ja blenë privatit, edhe t'hapet rruga si kush, ose t'godisin këtë, se rrugë me zvërrezash përmenim temë nuk ka, ne na banorë si kalim, t'u s'këna rrugë tjetër. Po s'pa thëmë që është gotë partijës punës, se ka prejtë kush për dorë. Kështu që kështë normalit që e turpë, që e 100 metra venë, mos me e ga ditë, qaj kushtan bashkisë, pa thujem, nëse shtetit zinë gjonë se qarështë këto, pa bashkia dinë. Që e kushtën? Sopa në janë nuk e dihun. Ndërhyrjen për sistemin e kse rruga, apo gjetjen e një zgjidhje tjetër për të shmangur kalimin nga varrezat, ka së paku 10 vite që e kërkojnë banorët e grudës së re, hotit të ri dhe golemet, por kjo kërkes nuk është dëgjuar nga vendimarrësit vendorë.